Me përfundimin e javës së punës zyrtare, të premten të gjithë nisin të zbatojnë planet e tyre se ku të kalojnë fundjavën. Kjo ka bërë që në qytetin bregdetar të Durrësit të rritë ndjeshëm fluksi automjeteve që qarkullojnë në qytet. Pamjet e marra mes ditën e sotme e dëshmojnë këtë. Ashtu si çdo fundjavë, nga ana tjetër, autostrada Durrës-Tiranë po kthehet në problematik për shkak të fluksit të madh të pushuesve që zgjedhin të kalojnë ditët e pushimit në bregdet, duke qenë se temperaturat janë favorite. Për pasojë është krijuar një fluks i lartë mjetesh në drejtim të Durrësit. Trafik ka pasur që në Vorë, kthesën tek gjiri i Lalësit, por edhe në brëndësi të qytetit. Pamjet e marra janë fokusuar në lagje, sheshe të ndryshme të Durrësit. Nga ana tjetër, edhe autostrada ka pasur një mbingarkesë në orët e mesditës dhe pasdites.